Shkrimtari Vladimir Mucha është një personazh interesant i qytetit të Durrësit. Mund të quhet si njeriu që pagëzon një rini të dytë pas daljes në pension, pasi ai gjatë kësaj periudhe të jetës së tij ka nisur të studiojë dhe shkruajë me kurajo për t'ia pasur zili çdo i ri. Çdo ditë ai nis punën pranë kompjuterit të vet, duke pirë njëkohësisht dhe kafe në mëngjesit në shoqërinë e rimeve të poezive që krijon ose të personazheve në proces të shkrimit. Gjatë një periudhe të shkurtër ai ka shkruar dhe botuar rreth 15 libra dhe tashmë ka projekte të reja për të cilat punon me orë të zgjatura. Pranë në ndërmarrjet letrare të tij i gjenden si gjithnjë pjesëtar të familjes së tij, të cilët e inkurajojnë për këtë punë shumë vjeçare dhe voluminoze që ka realizuar. Unë kam shkurtur që kur isha fëmijë që në 7-vjeçare, me të drejtën, kam marrë pjesë në një konkurs që u zhvillua ahere me rastin e përvjetorit të shkollës parë shqipe. Dhe mora çmim të dytë, po bashkë me një libër Jurkani. E rujsë edhe si sot e kësaj dite, këtoj nuk miket nga mendje, këtoj në ai çmim, ajo më dha shtysën, më bë hije në jetën time, kupton, një personalitet i dytë në jetën time, kupton, ky çmim. Dhe vazhdova me tutje pastaj, pata fatin që dhe vazhdova, pata fatin që në gjimnazin 6-shtatori Shigak të kem si mësues letërsie një mësues të jashtëzakonshëm për mua, Ndjes Pasku dhe Matish Gjelucin, dhe të në mësus një metodis i shkëllqyër në të dhenit të mësimit të letërsisë, në metodikën për të mësuar se si ne duhet të shkruajmë. Cila ishte rrjedha jetës më vonë? Ku mësove? Çfarë punove? Sigurisht që nga njëherë dëshirat, kupton, nuk realizohen ashtu siç duhen. Unë me shumë kërkesën time mas i maroj gjimnazin e bëra, këtën për sigurisht për gjullë letërsi. Aty ishte shpirti im, këpëton. Por kushtet edhe bursa, këpëton, nuk më doli, këpëton, por më doli bursa për ushtarake. Unë me thotë të drejten, sinqerisht, këpëton, e refuzove disa herë, bile më thire në komitet ekzekutiv edhe mua dhe baban, këpëton, duke më detyruar që me shku në shkollë bashkuar. Krimtaria e Vladimirit përbëhet prej poezive, studimeve dhe kritikave letrare, si dhe të prozës artistike. Shkrimtari sot ndihet i realizuar, pasi pranë ka pasur gjithmonë kujdesin e miqve të shuar krijues, por edhe të familjes së tij, të cilët i kanë përcjellë botimet e tij me të njëjtin shqetësim si të autorit, tregon e bija Valbona. Gjithë ajo ecuria, dashuria që babi ka pasur gjithë jetën për të shkruarit, për letërsinë, një nga ka habitur dhe nga ka dhënë goxha, do me thonë të vlerësojmë më tepër se që duhet, sepse do me thonë në të tërë libra që a i ka kryuar, dhe im tani janë pasoj e asaj që a i ka dëshiron, ka pasionin dhe nga ka bërë dhe ne të jemi të ndjemi dhe të jemi dhe të kryojemi si brez goxha më i mirë. Vladimir Mucho ka në përfundim e sipër, dorëshkrimin e një vepre të re letrare e cila pret së shpeti dritën e botimit.